për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale në Shqipëri, Zoti Besnik Dervishi ndodhet në Shtetet e Bashkuara për të marrë pjesë në takimin e përditshëm organizuar nga Shoqata Ndërkombëtare e Profesionistëve të Privatësisë. Zotin Dervishi e kemi sot në studio për të marrë mendimet e tij mbi zhvillimet e fundit në Shqipëri sa u takon në cënimit të dhënave personale dhe të drejtës për informim. Mirëseerdhët. Mirëseu gjeta, faleminderit. Zotë Dervishi, gjatë vitit kaluar ju morët afro 1.100 ankesa për shkeljet të drejtës për informim. Apo përkesohet të gjendja mbi të drejtën e informimit në vendin tuaj? Unë mendoj që naturisht ka një problematik për derisa vinë dhe ankesat e këtë zyra informimit sepse, e komisionerit, sepse që të vinë ankesat e këtë zyra e komisionerit, naturisht që një autoritet publik duhet a këtë refuzuar me parë dhënien e informacionit. Por, naturisht, mund të shikojmë nga njëra anë si problematike, por nga anë tjetër mund të shikojmë edhe si një ndërgjegjësim, si diçka pozitive, si një ndërgjegjësim të lartë të qytetarëve, të medias, kryesisht të medias investigative, dhe veçanërisht edhe të shoqërisë civile. Sepse sipas statistikave që ne përpunojmë në zyrën e komisionerit, gjysma, ose shpeshherë ndoshta edhe më shumë se gjysma e ankesave për refuzim informacioni që paraqiten pranë zyrës së komisionerit, janë të dërguara kryesisht nga shoqëria civile, si dhe rreth 20-25% të tyre nga media. Pjesa tjetër është që dërgohet drejt për drejt nga qytetarët për aq sa është e mundur të jetë identifikueshme. Pra ka një problematikë shumë të madhe, sepse nga një ran nuk ka, në qoftë se autoritetet do të funksiononin shumë mirë, do të jepnin informacionin, nuk ka pse të vinë ankesa pranë zyrës së komisionerit. Por nga ana tjetër, për shkak të mangësive, për shkak të pamundësisë apo dhe shkaqe të tjera, të cilat ne nga viti në vit jemi përpjekur që t'i përpunojmë, t'i bëjmë prezente dhe i reflektojmë gjithmonë raportin që paraqit zyra e komisionerit përpara kuvendit të Shqipërisë. Ne cilësojmë pra dhe problematikat përse është ky numër ankesash. Pra, duhet të shikojmë të dy anët. Nga njëra anë po ka problem pse vinë kaq shumë ankesa, por nga ana tjetër, një pjesë e mirë prej tyre janë për shkak edhe të ndërgjegjësimit që vetë qytetarët apo grupet e interesit tashmë kanë për të drejtën për informim. Ju e përmendë vetë zoti Dervishi e thonë në raportet që gazetarët janë ata që vazhdimisht shprehin shqetësim për mungesën e përgjigjes nga ana e autoriteteve në kërkesat që ata dërgojnë për të marrë informacion. Qeveria, sikurse dim, ka ngritur një agjenci të posaçme për këtë qëllim, agjencinë e informacionit, por gjendja me sa duket, dhe sikurse dhe ju thoni, nuk është përmirësuar. Si mund bëhet qeveria përgjese për të përmbushur në fund atë që është një detyrim ligjor? Natyrisht se si funksionon agjencia apo se si organizohen organet qeveritare, kjo nuk është detyrë e komisionerit, ajo që komisioneri vëzhgon, monitoron dhe natyrisht merr ato masa të cilat janë parashikuar nga ligji ose bën rekomandimet e nevojshme për aq sa i ka dhënë kompetencë ligji, ne shikojmë përmbledhjen e autoriteteve publike. Të paktën në funksionimin e agjencisë, ajo që është prezent në aktin ligjor me të cilin funksionon agjencia është një lloj të thuash ndihme dhe rregullimi dhe unifikimi i qëndrimeve gjithmonë në funksion të dhënies së informacionit nga ana e qeverisë për grupet e interesit dhe për atë që është interesuar, për atë çfarë bën qeveria, për problematikat që has qeveria, për sukseset që has qeveria dhe ky është problem të themi i ekzekutivit. Dhe kjo punë nuk lidhet drejt për drejt me atë të komisionerit. Komisioneri e mbikëqyr agjencin një lloj si gjithë autoritetet e tjera publike, sepse dhe agjencia është një autoritet publik në kuptim të ligjit për të drejtën e informimit. Dhe disa herë, jo shpesh për hir të vërtetës, po mund kemi pas 2-3 ankesa edhe ndaj agjencisë për mosdhënie ose për refuzim informacioni. Natyrisht duhet vlerësuar dhe një gjë që unë e konsideroj pozitive, sepse vërtet kanë ardhur tek zyra e komisionerit për precizion 1089 ankesa. Janë trajtuar vitin e kaluar, por ama rreth 70% e tyre kanë përfunduar pa qenë nevojshme që komisioneri të dalë me aktin përfundimtar, sepse me një herë me bërjen prezent nga zyra e komisionerit ndaj autoritetit publik, ndaj një ministri, ndaj kryeministris, ndaj një agjensie, ndaj çdo autoriteti, ndaj një bashkie, sepse ka patur një reagim nga ana. Ka patur një reagim të menjëhershëm, ndoshta edhe janë konsultuar, ndoshta nuk ka qenë qëllimi i tyre refuzimi informacionit. Po shpeshherë edhe një përgatitje, shpeshherë edhe një përgatitje profesionale. A pikërisht kjo është pika tjetër që unë doja ta prekja në fund, sepse
Shpesher gazetarët e duan informacionin brenda ditës, sepse ikën lajmi, ikën rëndësia e lajmit, ikën aktualiteti lajmit. Kjo është diçka që nuk e regulon ligji për të drejtën e informimit. Sepse ne shpesher e shikojmë komisionerin për drejtën e informimit edhe si komisionerin lirisë së shprejes. Nuk e kemi këtë kompetencë. Ligji e përcakton shumë qartë që autoriteti publik ka të drejtën që brenda 10 ditëve, të drejtën dhe detyrimin nga ana tjetër që brenda 10 ditëve punë të japë informacionin. Nuk ka arsye që një informacion që mund të jepet brenda ditës të mos e japin brenda ditës. Po të marrin 10 ditë punë dhe të japin ditën e 10. Dhe ne jemi përpjekur ta kultivojmë këtë gjë. Siç nga ana tjetër, dhe kur vin ankesat tek zyra e komisionerit, ne kemi 15 ditë që të bësh gjithë procedurën që nga njohja me problematikën edhe deri tek inspektimi kur është e nevojshme tek seanca dëgjimore apo arsyetimi i vendimit, 15 ditë janë shumë pak për listën e vërtetës dhe ne në rang global kemi afatin gati më të shkurtër për sa i përket trajtimit të kësaj. Mm-hmm. Por që këtu është kjo të themi kontradikt, mund ta quajmë, po është shumë ta quajmë kontradikt. Është nevoja e gazetarit që ta ketë lajmin brenda ditës. Dhe nga në tjetër ajo çfarë parashikon ligji për të cilën komisioneri nuk mund të ndërhyjë më tepër se çfarë parashikon ligji. Është qartë. Zotë Dervishi, kohët e fundit në Shqipëri ka ndodhur disa rrjedhje masive informacioni me dhëna personale, si ato mbi pagat dhe targat e automjeteve, po ashtu doli në publik listat edhe dhënave të banorëve të kryeqytetit në duart e patronazhistëve të Partisë Socialiste. Edhe së fundi madje ka dalë një shqetësim mbi aplikacionin Aktivisti të Partisë Socialiste. Sa të shqetësuar jeni ju për rrjedhjen e të dhënave personale në publik dhe si mund të mbrohen ato? Unë falenderoj shumë për këtë pyetje. Për hir të vërtetës, ne si institucioni përgjegjës jemi shumë të shqetësuar, por edhe të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë duhet jemi të shqetësuar. Duhet jemi të shqetësuar në radhë të parë nga dy anët. Nga ana e parë për ndërgjegjësimin tonë si qytetar, sepse duhet ta pranojmë dhe unë kam kurajën ta them. Ne nuk e kemi kulturën e mbrojtjes së dhënave personale, të mbrojtjes së identitetit tonë. Çfarë janë të dhënat personale? Emri mbi emri, datëlindja dhe çdo e dhënë tjetër që ka të bëjë me formimin tonë, me personalitetin tonë, me bindjet tona. Për hir të vërtetës, ne nuk e kemi këtë kulturë të mbrojtjes së identitetit dhe dinjitetit tonë. Dhe nga njëra anë është shumë mirë që nga ana juaj, absolutisht, absolutisht, kjo është njëra anë. Ana tjetër, linda mbaroj, ana tjetër që është po aq e rëndësishme, mbase dhe më e rëndësishme, është pjesa e kontrolluesve, që janë kontrolluesit publik dhe kontrolluesit privat. Kontrolluesit publik janë institucionet. Dhe çdo institucion që përpunon të dhëna personale, ka detyrimin kushtetues që ti përpunoj ato në mënyrë të ligjshme. Dhe ti mbroj ato. Si mund të bëhet mbrojtja? Përse ka ndodhur? Natyrisht, nuk ndalohet përpunimi i të dhënave personale. Sepse të ndalosh përpunimin e dhënave personale, do me thënë të ndalosh jetën shoqërore, të ndalosh zhvillimin ekonomik, çdo gjë, sepse sot pa të dhëna nuk funksionon asgjë. Por është detyrimi kushtetues, është në 35 i kushtetutës, gjithashtu edhe ligji që është në fuqi sot 98-87 për mbrojtjen e dhënave personale, që përcakton rregulla të qarta, parimet dhe kriteret se si duhet bërë. Është për një përpunim të paligjshëm të dhënave personale. Kontrollues janë dhe partitë politike, të cilat kanë të drejtë të përpunojnë të dhënat personale, sepse kanë anëtarësinë e tyre. Natyrisht kanë të drejtë në bazë kodit zgjedhor të marrin listat e zgjedhësve, me që jemi dhe në fushatë zgjedhore tashi dhe shumë parti politike kanë bërë kërkesë, qoftë edhe kandidat për marrjen e listave të zgjedhësve, por duhet i përpunojnë ato në mënyrë të ligjshme. Dhe për rastin konkret që ju përmendët, patronazhisti apo për aktivisti, edhe për mos të zgjatur këtu, megjithëse unë jam në dispozicionin tuaj për çfarë dëshironi. Keni aktet e komisionerit, të cilat janë publike. Në rastin e patronazhisë dhe zyra e komisionerit ka dalë me vendimarje konkrete, të cilat janë bërë publike që në kohën e dur, në kohën kur ka përfunduar hetimi administrativ brenda vitit që ka ndodhur, ka dhe një relacion ku shpjegon të gjithë atë çfarë ka ndodhur. Gjithashtu ne edhe për aktivistin kemi trajtuar një sensibilitet, qoftë të një grupimi të shoqërisë civile, qoftë edhe të disa përfaqësuesve politik të një partie politike, e kemi trajtuar, e kemi vlerësuar, kemi dhënë përgjigje përkatëse, kemi bërë rekomandimet përkatëse. Kjo është ajo çfarë mund të bëjë komisioneri. Monitoron, konstaton shkeljet dhe kur ka vende, vendos edhe sankcione. Ose, mase fundit, është urdhërimi i bllokimit kur kemi të bëjmë me shkelje të rëndë. Ne kemi marrë edhe masa, kemi vendosur edhe sankcione të rënda dhe ndaj institucioneve shtetërore, që në terminologjinë tonë quhen kontrollues publik. Po, kemi të qartë.
të dispozicion tuaj për çdo pyetje tjetër. Jo, me kaq kemi përfunduar, fakt duke ju falënderuar që ishit këtu në studio. Unë ju falenderoj. Gjithmonë koha kur flasim për drejtën e informimit ose mbrojtjen e dhënave është gjithmonë rrjedh shumë shpejt. Shpresoj të kemi raste të tjera dhe zyra e komisionerit gjithmonë do të jetë në dispozicion të çdo qytetari, të shoqërisë civile dhe veçanërisht të medias, sepse roli juaj është i pazëvendësueshëm në publikim, në bërjen publike të problematikave që kemi vetë që nga qenia qytetar, por deri në atë çfarë duhet bëjmë dhe duhet të kërkojmë llogari çdo autoriteti publik. Ju falenderoj shumë. Faleminderit.